Ju përshëndesërisht ndëruar teleshikues, do të jemi bashkë për të njohur me zhvillimet e ditës së sotme, por më parë do të ndalemi tek titujt kryesor. Atentat kryeministrit të Slovakisë Robert Fico është shëlluar me 4 plumba pas të doli nga një aktivitet i qeverisë. Media thonë se ndodhet në gjendje kritike për jetën. Arrestohet autori, një 71 vjeçar me profesion shkrimtar. I është dhënë në lamtumirna policit të vrarë në fshatin Baltës të Firit. Pas omazheve, drejtori policisë së shtetit u zotua se autori do të arrestohet me patjetër. Kërkimet e forcave speciale vijojnë në zonën e Apollonisë. Or terrori në zonën në shkëmbit Kavajës, një 40 vjeçar ka qelluar me armë nga banesa ndërsa mbante të izoluar dy fëmijët e tij. U desh ndërhyrja e RNA-s që ai të arrestoi ndërsa mësohet se ka qenë nën efektin e drogës. Ministria jashtme thret për sqarim ambasadorin serb në Tiranë, zëvendës kryeministri Vulin deklaroi se vetëm bota serbe mund të ndalë Shqipërinë e Madhe. Tirana thotë se ky qendrim bie në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit. Kryeministria italiane Meloni propozoi G7-os të marrin si model për luftën ndaj migracionit pa lishëm marrëveshjen me Shqipërinë. Ajo tha se janë të shumtë liderët e shteteve që e kanë kontaktuar për të njohur me këtë pakt. Media amerikane ka shkruar sërish për Shqipërinë, ku në qendër ka qenë rritja e fluksit të turistëve. Revista Skift thotë se ka patur një rritje prej 141% të trafikut ditor të fluturimeve që nga 2019. Ndalemi tani më gjërësisht atentat ndaj kryeministrit të Slovakisë Robert Fico. Ajo është të qëlluar me 4 plumba pas i doli nga një aktivitet i qeverisë. Mediat thonë se ndodhet në gjendje kritike për jetën dhe autori është një 71 vjeçar me profesion shkrimtar i cili u prangos në vendngjarje. Plagoset në një atentat me armë zjarri kryeministri Slovak Robert Fico. Ngjarja ndodhi rreth orës 15 në qendër të qytetit Handlova, rreth 150 km në veri lindje të kryeqytetit Bratislava. Ai u qellua disa herë me pistolet apo doli nga një aktivitet i organizuar nga qeveria. Ky është edhe momenti kur kryeministri futet në një makinë nga ekipi i tij sigurisë i plagosur, ndërsa policia neutralizon autorin. Si pas dëshmitarve të pranishëm në vendngjarje, Fico është afruar turmës e njerëzve për t'i përshëndetur dhe në këtë moment është qëlluar me 4 plumba nga një distancë e afërt. Ai është transportuar me helikopter në spitalin e qytetit Banska Bistrica dhe si pas medjave ndodhet në gjendje kritike për jetën. Kryeministri Fico ka marrë një plumb në bark dhe dy në dorë. Media thonë se autori është Juraj Cingulaj, një 71 vjeçar me profesion shkrimtar nga qyteti Levice dhe pistoletën e mbante me leje. Për agjensinë e lajmeve Reuters, kjo 66 vjeçare ka fotografuar momentin e sulmit në telefonin e saj, ndërsa rrëfen momentet e tmerrit. Shkuam të shtrëngonim dorën me Ficon, po e fotografoja kur doli nga ndërtesa, po pristim për një kohë të gjatë dhe ishim të emocionuar. Donim t'i jepim dorën dhe në ato momente dëgjuam diçka si zhurmë. Menduam se dikush hodhi një fishek zjarre në tokë. Ky ishte reagimi im i parë. Fico, kryeministër për herë të tretë fitoi zgjedhjet parlamentare të shtatorit në Slovaki, duke organizuar një rikthim politik pas një fushate me një mesazh pro-rus dhe anti-amerikan. Kritikët shqetësoheshin se Slovakia nën Ficon do të braktisë rrugën pro-perëndimore të vendit dhe do të ndiqte drejtimin e Hungarisë nën kryeministrin populist Viktor Orban. Pothuajse të gjithë liderët evropianë kanë dënuar sulmin ndaj kryeministrit të Slovakisë Robert Fico e kanë cilësuar një lajm të tmerrshëm që cënon demokracinë. Lideret evropian kanë dënuar atentatin ndaj kryeministrit slovak Robert Fico. Kryeministri Edi Rama në një reagim në rrjetin social X shkruan se është i tronditur nga ngjarja e rëndë. Jam thellësisht i tronditur dhe i pikëlluar nga lajmi i madhshëm i sulmit ndaj kryeministrit të zgjedhur në mënyrë demokratike të Slovakisë. Roberti është një mbijetuar i fortë dhe një mik i dashur, dhe unë shpreh urimet e mia të përzemërta për një shërim të shpejtë dhe një rikthim të jashtëzakonshëm. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen
theksoi se aktet e tilla dhune nuk kanë vënë në shoqërinë tonë dhe minojnë demokracinë të mirën tonë më të çmuar të përbashkët. Mendimet e mia janë me kryeministrin Fico, familjen e tij u shpreh ajo. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola dhe kryeministri holandez Mark Rutte u shprehen se ishin të tronditur nga lajmi. Asgjë nuk mund të justifikojë dhunën apo sulmet e tilla, shkroi Michel. I tronditur për sulmin u shpreh edhe kryeministri Britanisë së Madhe Rishi Sunak. Të tronditur kur dëgjova këtë lajm të tmerrshëm, të gjitha mendimet tona janë me kryeministrin Fico dhe familjen e tij, shkroi ai. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e quajti sulmin ndaj Ficos si të tmerrshëm. Duhet të bëhet çdo përpjekje për të siguruar që dhuna të mos bëhet model në asnjë vend, asnjë formë e asnjë sferë, shkroi Zelensky në rrjetin social X. Edhe shefi i NATO-s Jens Stoltenberg ju bashkua liderëve botëror të cilët dënuan sulmin e rënd, i tronditur dhe i tmerruar nga të shtënat ndaj kryeministit Robert Fico, i uroj forcë për një shërim të shpejtë. Mendimet e mia janë për të, të dashurit e tij dhe popullin e Slovakisë, shkruan Stoltenberg. Sulmi ndaj kryeministrit Fico është dënuar pothuajse nga të gjitha vendet e Evropës. Me lotë në sy, familjarë dhe kolegët i dhanë lam të mirë në fundit këtë të mërkur policit në Vrullë Seralia. Në omazhe morën pjesë dhe ministri i brendshëm Tauland Balla dhe kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku. Ky fundit u zotua sa autori do të gjendet me patjetër. Mes lotësh dhe dhimbjes është përcjell për në banesën e fundit polici në Vrullë Seralia, i cili u vra të hënën në fshatin Baltës në Fier. Lamtumira ju dha jo vetëm nga familjarët e tij, kolegë, por edhe shumë qytetarë. Në omazhe që u zhvillua në hollin e teatrit Bylis, ishin të pranishëm edhe ministri i brendshëm Tauland Balla dhe drejtori i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku. Për nder të efektivit të shqiponjave, u vendosën edhe kurora me lule. Në fjalën e tij, Muhamet Rumbullaku u zotua në vendin para drejtësisë të autorit. Policia e shtetit është zotuar dhe është tërësisht angazhuar për të vendosur para ligjit autorin e vrasjes së Nevruzit. Ne nuk do të rreshtim asnjë sekond derisa drejtësia të ketë në dorën e saj kriminalin që shkrepi armën ndaj Nevruzit. Edhe familjarët të riut kërkuan arrestimin sa më parë të 23 vjeçarit. Besoj që policia shqiptare do ta kap, do ta çojë para drejtësisë, do marrë atë që meriton. Inshallah, i them se sa më shpejt e kapin atë vrasës. Forca të shumta policore vijojnë të kërkojnë gjurmë të Azgan Mërnicës. Këto janë pamjet të kontrolleve të policisë, përfshirë edhe forcat të Renea në disa fshatra të Fierit. Kërkimet janë përqendruar këtë të mërkur në fshatin Hoxhar, ndërsa janë kontrolluar më shumë se 50 objekte dhe po kërkohet edhe poshtë urave dhe arave, ku mund të jetë fshehur 23 vjeçari. Po ashtu në pika strategjike janë vendosur edhe snajpera. Sipas policisë, vrasja ndodhi pas një konflikti për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit Baltës. Në Vrullë Seralia ishte me origjinë nga Hasi, ndërsa prej 4 vitesh ishte pjesë e strukturave të policisë. Or terrori në zonën e shkëmbit të Kavajës, një 40 vjeçar ka qelluar me armë nga banesa ndërsa mbante të izoluar dy fëmijët e tij të mitur. U desh ndërhyrja e forcave Renea që ai të arrestoi ndërsa mësohet se ka qenë në efektin e lëndëve narkotike. Denoncimet për të shtëna me armë zjarri zbuloi një pengmarrje në Durrës. Babai mbante peng dy fëmijët e tij të mitur. Alex Marku që shikoni në këtë foto, mbante prej 2 javësh në një apartament që kishte marrë me qira te shkëmbi i Kavajës. Fëmijët e tij të moshës 6 dhe 11 vjeç ishin banorë të zonës që denoncuan në polici se dëgjonin të shtëna pak orë pas mesnate. Kur uniformat blu shkuan në vend ngjarje, 40 vjeçari nuk u hapte derën. Ndërsa vijonte të qëllonte me armë zjarri, u deshe dhe ndërhyrja e forcave Renea dhe Marku u neutralizua pas rreth 3 orësh negociata. Brenda banesës ku 40 vjeçari qëndronte me dy të miturit, u gjet arma e zjarrit, municion luftarak si dhe një sasi e vogël lënd narkotike.
Kjo e ka bërë policinë që të dyshojë se 40 vjeçari ka kryer ngjarjen në efektin e drogës. Konflikti brenda familjes është shpisa kryesore në të cilën grupi hetimor po heton për zbardhjen e ngjarjes së rënë të ndodhur në Durrës, ku Alex Marku nga Lezhë mori peng dy fëmijët e tij të mitur për t'i mbajtur në një apartament me qira ditore në zonën e shkëmbit të Kavajës. Pas arrestimit, Alex Marku i tha uniformave blu se ndihej i kërcënuar dhe se nuk ishte i vetëdijshëm. Banorët e zonës thanë se ai bashkë me fëmijët qëndronte prej një muaji në zonën e shkëmbit të Kavajës. A e ke parë më përpara? Ka parë më përpara. I rrinte ndonjëherë i pirë ose i droguam, i pinte çu drogë çu. Sa kohë ka që shikoni këtu në zonë? Tash i kam parë më nis, kam parë. Pun ditësh. Bëhet e ditur se ai i mbante dy fëmijët, pasi nëna e tyre kishte shkuar jashtë shtetit dhe kur kjo e fundit ishte kthyer, 40 vjeçari nuk ishte pranuar që t'ia kthente fëmijët. Alex Marku nga Lezhë ka qenë denoncuar në polici për dhunë në familje dhe nëna e fëmijëve ishte e pajisur me urdhër mbrojtje. Sipas dajes së nënës së fëmijëve, Marku u shoqëruar disa herë në polici, por më pas është lënë i lirë pas denoncimeve për dhunë. E kanë morë, e kanë fund polici, i kanë thonë modës teme, pse dëmorë me prishti një kohë ku këta janë në shkojnë mija. Për aksionin e policisë reagoj edhe Ministri Brendshëm Tauland Balla, i cili shpreu mirë njohjen edhe për forcat Renea, ndërsa deklaroi se asnjë rast dhune nuk tolerohet. Vjoj me flasim për këtë ngjarje, bashkëshortja e autorit ka deklaruar për mediat se kanë pasur shpesh konflikte dhe ishte agresiv. Ka marrë mbrëm nga Italia. Bashkëshortja Alex Marku, 40 vjeçarit i cili mori peng dy fëmijët e mitur në një banesë të marrë me qira në Durrës, pranon se burri e dhunonte her pas here psikologjikisht. Bardha Marku në një prononcim për mediat tha se kohë të fundit situata ishte bërë e rrezikshme, saqë u detyrua të bënte edhe denoncim në polici. Ju dhunonte edhe fizikisht? Jo, vetëm kështu psikologjisht, fizikisht jo. Kishim frikë të ngjuj lajmet, jo po kështu, jo po ashtu. Çdo ditë lajme se thoshin. Edhe nga frika kam hik i kam bërë denoncimin, kam thënë do ndodhi në një gjë ai ditë. 32 vjeçaria shpjegon se burri i saj kohë të fundit konsumonte alkool dhe lëndë të ndryshme, të cilat ajo nuk i njeh. Kohë të fundit nuk pinte gjëra kështu. Edhe kishim frikë, në sy ta nuk e ka konsumuar. Kur? Kështu nuk zdi gjë. Edhe mund të këtë konsumuar, se nervoz ishte. Gruaja deklaron se gjatë javës së fundit kishte shkuar në Itali me miratimin e burrit, atje ku ka jetuar më parë për të tërhequr dokumentet në shkollën e fëmijëve. Në Itali kisha shku, kam pas gjitha dokumentat e fëmijëve nga që kam pas fëmijë në shkollën Itali, vaksinat, mu deshin të shkolla Durrësit se mi kërkun djalit vogël, nga që djali vogël i ka pas bo vaksinat në Itali edhe nuk mi deshin ke e Ilbenja. Edhe për atë, edhe kisha takim me avokatën dje. Alex dhe Bardha Marku së bashku me dy fëmijët e mitur të moshës 6 dhe 11 vjeç prej dy javësh ishin kthyer nga emigrimi dhe kishin vendosur të qëndronin përkohësisht në Durrës. SPAK ka mbyllur hetimet dhe ka quar për gjykim dosjen për tentativën e vrasjes së Xhevdet Plakut. Mes të akuzuarve është edhe ish shefi i krimeve në Durrës, Dedan Gjoni. Prokuroria e posaçme mbylli hetimet në ngarkim të ish shefit të krimeve Dedan Gjoni dhe tre personave të tjerë. SPAK dërgoi të mërkurën dosjen në ngarkim të tyre në GKKO pasi akuzohen se kanë tentuar të vrasin Xhevdet Plakun në vitin 2019. Sipas njoftimit të SPAK, ekzekutimi i Plakut do të kryej për hakmarrje dhe organizator ishin Recep dhe Algert Rapi, David Gjermeni, Fatjon Dervishi dhe ish zyrtari i policisë Dedan Gjoni. Plani për vrasjen e Plakut u zbulua fal përgjimeve të autoriteteve holandeze ndaj Devi Gjermenit. Sipas materialeve të mbërritura pranë autoriteteve shqiptare, Gjoni në vitin 2019 me detyrë pranë policisë së Durrësit shoqëroi Xhevdet Plakun dhe njoftoi Gjermenin për orën se kur do ta lironte. Gjermeni më pas njoftoi Alger Rapin, nipin e Recep Rapit për të kryer ekzekutimin e Plakut. Krimi i rënd dështoi pasi Gjermeni kishte frikë se nga informacioni që dha do të zbulohej më vonë dhe gënjeu bashkëpunëtorët duke u thënë se shenjestra ishte larguar. Nga hetimet e SPAK gjithashtu rezultoi se shkak për atentatin e planifikuar që nuk u realizua ishte pasi Recep Rapi dyshonte se Xhevdet Plaku ishte autor i vrasjes së një të afërmit të tij në Itali, ngjarje ndodhur në vitin 2000.
Zëvendës kryeministre Belinda Balluku ishte në prokurorinë e posaçme, ku tha se ka dhënë sqarime për dosjen e incineratorit të Tiranës. Ndjekim deklaratën e saj. Ishte një thirrje për sa i përket dosjes 255, që është incineratori i Tiranës. Duhet të jepja disa sqarime që besoj të kenë shërbyer në zbardhjen e kësaj dosje. Kjo është ndarja vërtet e pushteteve për ato që ne kemi folur gjithmonë. Pra, qeveria ka punën e saj, parlamenti ka punën e tij dhe drejtësia ka punën e saj dhe ne jemi këtu për ta mbështetur padyshim. Kjo është një dosje që ka bërë pistë të madhe të vogël dhe ka ardhur koha të zbardhet për të ndarë një herë mirë të mirën nga e keqja, punën e ndershme nga abuzimi pa falshëm. Shumë faleminderit. Gjykata e posaçme rrëzoi sot kërkesën e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për riekspertim të dëmit ekonomik në lidhje me shpërthimin në Gërdec. Me tensionet dhe debatet të ashpra u zhvillua seanca gjyqësore të mërkurës ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme. Në sallë pati debate mes Mediu dhe familjarëve të viktimave në Gërdec. Ish-ministri kërkoi që të merren masa nga gjykata pasi ka 17 vite që ndaj tij hidhen akuza. Si gjatë seancës, por edhe jashtë saj, avokatët e Mediut kërkuan ripërsëritjen e aktit ekspertimit ekonomiko-financiar. Avokati Ardian Visha argumentoi se pse ky akt ekspertim nuk duhet të merret parasysh nga gjykata. Ky akt është realizuar nga ekspertë që nuk kanë as tagrin e qenit të tillë, madje kanë pengueshmëri të karakterit ligjor, sepse dy prej tyre punojnë në institucionet siç është kontrolli i lartë i shtetit, që me ligj u pengohet të bëjnë të kryejnë veprime të tjera jashtë kuadrit në cilin ata, si thua, kanë kontratën e punës. Po kështu nuk ka asnjë prej tyre licencën e të qenurit ekspert të realizojë sa syrish i shurdhuar në atë kohë nga prokuroria. Po kështu nuk është njoftuar mbrojtja mbi cilësinë e tyre, gjatë hetimit paraprak ka pasur zero, si thua, komunikim të këtij akti. Ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu bëri një deklaratë të gjatë duke dhënë argumentat e tij në lidhje me procesin gjyqësor. Mediu bëri me dije se po kërkohet një kokë turku për këtë çështje dhe se procesi ndaj tij është politik. Pse nuk pranojnë këta të bëjnë një akt ekspertimi? Pse duhet një proces i ndërtuar mbi një provë të falsifikuar? Sepse duan të bëjnë një gjyq politik, duan gjyqtisht rigash dhe padyshim duan koka turku. Gjyqin politik e ka bërë politika. Tashti, në qoftë se SPAK-u dhe gjykata ka ardhur tek ideja e bilanceve të dënimeve politike, unë nuk mendoj që kjo është politikë më. Dhe po ju them, nuk mendoj që është drejtësime. Kjo që kërkon SPAK-u në akuzë, ndodh vetëm në juntat ushtarake. Gjykata e posaçme përfaqësuar nga Elena Gjoka rrëzoi kërkesën e Mediut për ripërsëritjen e aktit ekspertimit ekonomiko-financiar. Në seancën e radhës në 29 maj do të paraqiten 5 ekspertët për të dëshmuar para gjykatës. Kryeministri Edi Rama do të jetë i pranishëm në samitin e liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor që mbahet ditën e njëjtë në Kotor të Malit të Zi. Mësohet se Rama do të paraqesë planin me agjendën e reformave si prioritetet të qeverisë shqiptare që bazohet në 5 shtylla kryesore: shteti së drejtës, klima e biznesit, kapitali njerëzor, aftësi digjitale dhe energjia e tranzicionit. Komisioni Evropian ka përcaktuar një fond për 6 miliard eurosh për 6 vende të Ballkanit Perëndimor, i cili do të shpërndahet mbi bazën e meritës të secilit vend që aspiron për të bërë antar i BE-s. Në këtë summit, që mbahet në moton një rajon, një vizion i përbashkët, kanë konfirmuar pjesëmarrjen kryeministri i Kosovës Albin Kurti, si edhe kryeministri në detyrë i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi. Mbetet e pakonfirmuar nëse presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të jetë prezant në summit, do të jetë i pranishëm edhe zyrtari i lartë i Dashur James O'Brien. Ministria e Jashtme thërret për sqarime ambasadorin e Serbisë në Tiranë në lidhje me deklaratën e zëvendës së kryeministrit Vulin, i cili tha se vetëm bota serbe mund të ndalë Shqipërinë e Madhe. Tirana zyrtare thotë se ky qëndrim bie në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit. Qeveria e re serbe ka prishur traditën e miqësisë së viteve të fundit me Shqipërinë, duke u përfshirë në polemika rreth takimit të kryeministrit Rama me emigrantët në Athinë. Pas deklaratave provokuese të zëvendës kryeministrit serb Aleksandar Vulin, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka thirrur në takim ambasadorin Slobodan Vukčević, duke i kërkuar atij sqarime.
I shpallur i non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë numri 2 i qeverisë në Beograd, Aleksandar Vulin, kritikoi Greqinë që e lejoi mbajtjen e mitingut të Ramës, madje i ftoi qeverinë greke që të formojë një aleancë të shqiptare me Serbinë. Me tonë ironike, Vulin tha se njohja e Kosovës nga autoritetet greke dhe pranimi i saj në Këshillin e Evropës do të ishte një kontribut i pamatshëm i qeverisë greke dhe Dora Pakojanis për krimin e Shqipërisë së Madhe. Për Vulin vetëm bota serbe do të ndalte Shqipërinë e Madhe. Këto deklarata sipas Tiranës zyrtare bien në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit dhe nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit me vendet e Ballkanit. Shqipëria sipas dikasterit që drejtohet nga Igli Hasani është faktor i rëndësishëm që punon dhe kontribuon për paqen dhe sigurinë e rajonit dhe kjo është në thelbe dhe të bashkëpunimit me Serbinë. Diplomacia shqiptare po pret reflektim të menjëhershëm, thuhet në deklaratë, në mënyrë që qëndrime të tilla të dëmshme, të përsëritura, të mos ndikojnë në marrëdhënie shqiptaro-serbe, të cilat sipas kësaj ministrie duhet të jenë të orientuara drejt fqinjësisë së mirë dhe integrimit evropian. Kryeministria italiane Giorgia Meloni ka propozuar vendeve të gështatës që të marrin si model për luftën ndaj emigracionit të palishëm marrëveshjen me Shqipërinë. Ajo deklaroi se janë të shumë të liderët e shteteve që e kanë kontaktuar për të njohur me paktin Itali-Shqipëri. Kryeministja italiane Giorgia Meloni ka mbrojtur paktin me kryeministrin shqiptar Rama për azil kërkuesit, madje duke i propozuar grupit të 7 vendeve më të industrializuara një aleancë globale kundër emigracionit të palishëm. Meloni konsideroi si absurde sulmet e së majtës italiane, e cila sipas saj nuk ka asnjë propozim konkret për këtë çështje. Nonostante gli strali della sinistra, un jam e befasuar nga sulmet e së majtës ndaj marrëveshjeve që kemi arritur ne për të përballuar siç duhet emigracionin e palishëm. Albania le richieste dei richiedenti asilo perché non si è capito quale sia la Ata vetëm sa thonë jo marrëveshjes me Tunizin, jo marrëveshjes me Egjiptin për të mos përmendur ato me Shqipërinë, ku do të përpunohen kërkesat për azil. Non devi parlare con l'Albania, siamo fuori dallo stato di diritto. Unë nuk e kam kuptuar ende se cilat janë zgjedhjet e tyre për këtë problematik. Thjesht që duhet i anullojmë ato marrëveshje. Pra të heqim dorë nga pakti me Tunizin, me Libin nuk duhet folur, me Shqipërinë sipas tyre jemi larg zbatimit të parimeve të shtetit të së drejtës. Ata po bëjnë gjithçka për të ngadalësuar punën tonë, por ne do të vijojmë edhe rezultatet do të duken jo me shpejtësinë që prisnim, por jemi optimist. Quindi piano piano questo lavoro sta dando i suoi frutti. Kemi një reduktim e 60% të numrit të atyre që vijnë ilegalisht përmes detit mesdhe, krahasuar me një vit më parë. Kryeministja italiane tha se janë të shumtë krerët e shteteve që po e marrin në telefon për të mësuar për modelin italo-shqiptar, i cili është jo vetëm kreativ sipas saj, por edhe inovativ. Su proposte, come posso dire, creative, come è stato il caso dell'Albania, innovative. Plani me Shqipërinë është kreativ, inovator. Unë ndiqja të gjithë përfaqësuesit e së majtës italiane duke shkuar në Bruxelles, duke u ankuar se marrëveshja me Shqipërinë shkel parimet e shtetit të së drejtës me shpresën që ata do të deklaroheshin kundër. Tani unë jam optimiste sepse këtë model po duan ta marrin disa shtete antare duke na kërkuar se si ne do të vëmë në funksion këtë skemë. Italia mban aktualisht presidencën e grupit të 7 shteteve më të industrializuara të globit, ndaj kryeministja Meloni zotohet se do të koordinojë veprimet për të shpallur luftë të rrjeteve të kontrabandistëve të qenieve njerëzore. Në mbledhjen e radhës së grupit të dialogut për reformën zgjedhore, mori pjesë edhe kryekomisioneri Ilirian Celibashi, ku diskutua vota e emigrantëve dhe votimi dhe numërimi elektronik. Sipas këtij opsioni më i mundshëm është votimi me postë dhe që procesi të administrohet nga KQZ-ja. Votimi me postë është opsioni më i mundshëm për të mundësuar votën e emigrantëve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ky rezultat doli nga diskutimet e grupit të punës për reformën zgjedhore, ku mori pjesë edhe kryekomisioneri Ilirian Celibashi. Sipas këtij të fundit, procesi do duhet të administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tjet institucioni KQZ-s, i cili administron kërkesat e atyre votuesve që duan të votojnë jashtë territorit të Republikës së Kipris. Pra, gjithë të proces të administrojnë nga fillimi deri në fund institucioni KQZ. Partia Demokratike ndonë se pranon mundësinë e votimit me post, i druhet një ndërhyrje nga qeveria në këtë proces, për këtë arsye propozon një post ndërkombëtare. Kërkesa e onë është që të jetë një mekanizëm votimi me post, nëse do të aplikohet kjo, i besueshëm për palët. Në përmjet një poste ndërkombëtare të mirë njohur, ka plot të tilla, ka shtete që përdorin
postat e këtij lloji. Ndonse shë angazhim nga pare, cili bashkëshe të pamundur realizimin e këtij procesi në rast se ndryshimet në kodin zgjedhor nuk bëhen brenda këtij sesioni politik. Çdo ditë që kalon e vë seriozisht në rrezik realizimin e votës së diasporës dhe nëse ne nuk do të kemi rregullat për votimin nga jashtë, themi më mirë kështu, brenda këtij sesioni të kuvendit, thuajse me përfatkeq, thuajse me siguri absolute, votimi nga jashtë nuk mund të realizohet në zgjedhjet e vitit 2025. Sa i përket shtrirjes në të gjithë territorin të votimit dhe numërimit elektronik, kryekomisioneri shpreh skeptik për shkak të kostos së lartë financiare dhe burimeve njerëzore. Ne kemi rekomanduar si një fazë ndërmjetme të shtrihet në 5, 6 apo 7 qarqet kryesore. Në të njëjtën linjë është dhe opozita, por me një tjetër pretendim, pasi sipas saj, mundësitë ndërhyrjes nga qeveria në këtë proces janë më të mëdha. Komisioni Hetimor për trajtimin e të dhënave të sistemit Teams u mbajt me dyert mbyllura kur raportoi Ministri i Brendshëm Taulan të Balla. Nëpërmjet një kërkese, Balla u drejtua Komisionit Hetimor me argumentin se informacionet për këtë çështje janë të klasifikuara si sekret shtetëror dhe se anëtarët e komisionit duhet të jenë të pajisur me certifikatë sigurie personeli. Kryetari i Komisionit Ervin Saljani refuzoi fillimisht të pranojë, por pas 3 orësh debate u vendos që seanca të mbahet me dyert mbyllura. Kryeministri Edi Rama, shoqëruar edhe nga kryebashkiaku i Lezhës Pierre Ndreu, inspektoi disa prej investimeve në infrastrukturën e këtij qyteti. Ura e vjetër mbi Lumindrin dhe Parku i Ri janë dy prej këtyre investimeve. Kryeministri Rama ka inspektuar transformimin urban të qytetit të Lezhës, që është shtrirë në shumë lagje. I shoqëruar nga kryebashkiaku Pierre Ndreu dhe drejtuesi politik i qarkut ministri Ulsi Manja, pa nga afër urën e re mbi Lumindrin, që do të ndihmojë në lëvizjen e mjeteve, por edhe të qytetarëve. Ja paske buaj edhe këtë simbolin e Lezhës. Bashkia, sigurisht. E ke ëndër me i bletë gjithë Lezhën e para. Kjo urë e re do të lehtësojë edhe trafikun gjatë sezonit turistik të verës. Më pas, kryeministri Rama pa nga afër dhe Parkun e Ri, një tjetër investim që i është shtuar këtij qyteti. Në Lezhë, kryeministri u prit edhe nga qytetarë të shumë, të cilët e falënderuan për investimet e bëra, mes tyre edhe një shtetase e huaj. Bashkia e Durrësit po merr masat për sezonin e ri turistik në vijën bregdetare, ka nisur pastrimi i plazhëve. Durrësi këtë vit përgatitet të presë 1.5 milion turist. Në Durrës ka nisur puna për sistemimin dhe rregullimin e plazhave. Gjatë gjithë bregdetit po punohet për pastrimin dhe plugimin e brezit ranor, si edhe për vendosjen e nyjeve higjeno-sanitare, e fill pas kësaj do të nisë procesi dezinfektimit të rërës. Kemi vendosur sinjalistikën për plazhet publike, kemi bërë ndarjen e tyre dhe do të monitorojmë me anë të institucioneve tona pra policisë bashkiake ruajtjen e këtyre hapësirave në mënyrë që të jemi rigoroz tek raporti 70/30, të cilën ne kemi vendosur me Këshillin Bashkiak. Për kryebashkiakën Emiriana Sako, mbetet e rëndësishme ofrimi një bregdeti të pastër dhe të sigurt për vizitorët. Për plotësimin e standardeve që kërkon turizmi, po bashkëpunohet ngushtë edhe me sektorin privat. Sektori privat është i angazhuar gjithmonë më tepër për të ofruar kushte sa më të mira për sa i takon turistëve dhe vizitorëve, sepse kjo është sigurisht në interesin e përbashkët, le të themi, që të kemi një qytet sa më të aksesueshëm edhe sa më të pastër dhe higjienë në këtë aspekt. Durrësi këtë sezon veror po përgatitet të presë mbi 1.5 milion turistë, duke u kthyer ndër destinacionet më të frekuentuara në vend. Revista amerikane Skift ka shkruar për Shqipërinë, ku në fokus ka pasur rritjen e fluturimeve ajrore drejt vendit tonë. Thekston se vendi ynë është një destinacion miqësor dhe ka vende mahnitëse me çmime të arsyeshme.
Revista amerikane Skift ka shkruar sërish për Shqipërinë, ku në qendër ka qenë rritja e fluksit të turistëve. Në shkrimin me titull Pse Shqipëria po bëhet kaq popullore, analizohet rritja e fluksit të turistëve drejt vendit tonë. Kjo revistë cilëson Shqipërinë si një destinacion miqësor me buxhetin. Tekson se ky vend ka patur një rritje prej 141% të trafikut ditor të fluturimeve që nga viti 2019. Veçon si më të vizituarat kryeqytetin Tiranën dhe zonat bregdetare. Në lidhje me popularitetin e Shqipërisë nga turistët, thuhet se ka patur më shumë fokus në drejtim të rritjes së numrit të fluturimeve, përpjekje kjo për të mbështetur një rritje më të madhe ekonomike. Në raportin mbi fluturimet ku bazon shkrimin e saj revista amerikane Skift, thuhet se udhëtarët po qëndrojnë gjithnjë më shumë ditë dhe ky trend është më spikatur në destinacione që nuk kanë përjetuar një rritje të madhe të çmimeve të hoteleve. Shqipëria u rendit sërish e para mes 47 vendeve në Europë për fluksin e pasagjerëve përmes linjave ajrore. Këshilli ndërkombëtar i aeroporteve raportoi se gjatë muajit mars numri i shtetasve që udhëtuan me avion u rrit me mbi 233%. Sa kaq, nga janari deri në mars në vendin ton hyn mbi 1.5 milion të huaj, 43% më shumë se e njëta periudhë e vitit të shkuar. Tirana dhe Berati janë dy nga qytetet shqiptare që rekomandohen të vizitohen nga media britanike CN Traveler. Kjo media thotë se në këto qytete ka çmime të lira, akomodimi dhe një trashëgimi të pasur historike. Media britanike CN Travel shkruan se pushimet në një qytet mund të jenë një nga mënyrat më efektive për të njohur me kulturën e një vendi. Pavarësisht nëse është një fundjavë apo një periudhë më e gjatë qëndrimi, pushimet në qytet ofrojnë një mundësi të mirë për të njohur me historinë e vendit. Qërallë se udhëtarët e huaj mund ta bëjnë këtë në resortet e plazheve apo hotele të ndryshme. Kjo e përditshme britanike ka listuar disa nga qytetet europiane ku udhëtarët e huaj mund të kalojnë pushime me çmime të përballueshme. Në këtë listë janë përfshirë qyteti i Tiranës dhe Beratit. Mediat sociale kanë promovuar bukurinë e rivierës shqiptare duke ngjallur interes për Shqipërinë. Megjithatë, shumë vizitorë kanë zgjedhur të eksplorojnë vendin ton duke kaluar një fundjavë në kryeqytet. Që pas rënjes së regjimit komunist në vitet 1990, qyteti është transformuar shumë. Megjithatë, e ruan me fanatizëm trashëgiminë historike. Udhëtarët mund të mësojnë për të kaluarën ton në Muzeun Historik Kombëtar. Më e rëndësishmja, Tirana ofron akomodime me dhomat më të lira në Europë. Edhe në qytetin e Beratit, bujtina dhe hotelet ofrojnë dhoma të thjeshta ku turistët mund të akomodohen me çmime të përballueshme. Media britanike e vlerëson qytetin e Beratit për shtëpitë e bardha të cilat janë veçanërisht shumë unike. Udhëtarët mund të ngjiten rrugëve të pjerta me kaldrëm për të vizituar kështjellën e Beratit, që i përket shekullit të 13 dhe të shijojnë pamjen e qytetit. Ekspertët e tregut të pasurive të palueshme shprehen se propozimi për tatimin 3% ndikon pozitivisht në xhepat e qytetarëve, por edhe në arkën e shtetit. Ndër të tjera, ata theksojnë se ky tatim i ri i propozuar lufton informalitetin në tregun e pasurive të palueshme. Në Kuvendin e Shqipërisë është depozituar për shqyrtim nisma e deputetes së PS-së Blerina Gjulameti për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme për individet dhe për personat juridik. Nëse ky projekt ligj do të miratohet, do të ulen ndjeshëm barren tatimore si për individet po ashtu edhe për personat juridik, pasi tatimi për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme do të jetë vetëm 3%. Edhe ekspertët e tregut të pasurive të paluajtshme e shohin shumë pozitivisht këtë propozim, pasi dalin të fituara të gjitha palët. Realisht ky është një lajm shumë i mirë për gjithë qytetarët, por edhe për ne zyrat imobiliare apo ekspertët vlerësues, sepse do na lehtësojë dhe ne punën. Sigurisht qytetarët do i ndihmojë jashtëzakonisht shumë me barrën fiskale që do paguajnë. Nëse një qytetar sot shet një pronë paguon 15% të tatim fitimit, që llogarit fitimi i pronës shitja minus çmimin e blerjes, ajo tatohet 15%. Në rastin konkret, nëse qytetari do bëj rivlerësimin e pronës, do paguaj vetëm 3%, që është një ndihmë goxha e madhe për xhepat e çdo konsumatori apo çdo shitësi. Ekspertët nënvizojnë gjithashtu se tatimi me 3% i rivlerësimit të pasurive të paluajtshme ndihmon në shmangin e informalitetit në treg. Në moment që bëhen këto nisma, sigurisht që ka goxha transaksione, ka goxha para që futen në rrugën e shtetit. Mendoj që i shmang goxha këto mënyrat e devijimit, sepse 3% e paguar çdo qytetar.
Do në thot 3% e paguaj pas një lloj problemi, ndërsa kur është për 15 realisht ne shikojmë që shtrëngohen pak dhe ndoshta edhe tërhiqen nga blerë, nga shitja në fakt. Ndërhiqen nga shit vetëm për efekt tatimit. Në draft propozohet që subjekti i këtij ligji të jetë edhe i ri vlerësimi i pasurive të paluajtshme të individëve që janë në proces legalizimi dhe regjistrimi të pasurisë, që kanë kontrata sipërmarrje dhe jetojnë në pallate ende të palegalizuara. Ligji për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme me tatim 3% u zbatua edhe në vitin 2020 dhe për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, afati i zbatimit të tij u shty 2 herë dhe përfundoi më 31 dhjetor 2021. Është inauguruar me një shfaqje në Maja Max Velo në Lapra, kryebashkia ku Erion Veldia e thotë se investimet në kulturë do të vazhdojnë edhe në lagjet e tjera. Krahas investimeve në infrastrukturën urbane, jashtë vëmendjes së Bashkisë së Tiranës nuk mbeten as ato në art dhe kulturë. Nga kinemaja Max Velo në Laprak, ku u dha shfaqja e parë pas rikonstruksionit të plotë të saj, kryebashkiaku Erion Velia i tha se investimet po shërbejnë edhe për rritjen e vlerës së pronës për qytetarët. Pritshmëria ime është që këtu të kemi një gardë shëndetshme me kinema Agimin, edhe të kemi një listë aktivitetesh. Po të ketë jetë, kjo është qendra e Tiranës. Edhe nëse do ta mbushim me jetë, jam i bindur që qendra do jetë kjo dhe ato aktivitetet e Shesh Skënderbej do duken periferike. Sipas Veliajt, investimet në art dhe kulturë kanë bërë Tiranën kryeqytetin mesdhetar të kulturës dhe dialogut për vitin që vjen, titull që do të shërbejë si një shtys për rikuperimin edhe të hapësirave të tjera kulturore. Krejt papritur, po shikojmë që arti prodhon ekonomi. Kinemaja që i rikthehet besoj do jetë tamam një akupunktur që do pulsoj jetë. Dhe tani sebepi i qenit kryeqyteti mesdhetar i kulturës do të na japi edhe më shumë shtys që të gjejmë disa ndërtesa të tjera. Krahas investimeve në fushën e artit, Velia i tha se nuk do të ndalen edhe ato infrastrukturore në njësi numër 11. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se është i gatshëm që vendi të shkojë në zgjedhje të reja, por sipas tij është opozita ajo që duhet të gjejë dakordsim mes vetes. Kurti foli edhe për takimin me kreun e PDK-s me Mlik Krasniqi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur i gatshëm për zgjedhje të parakoshme. I ka bërë thirrje opozitës të bëhet gati në të kundërtën. Ai mund të qëndrojë në qeveri deri në fund të mandatit. Opozita duhet bëhet gati për zgjedhje. Ne jemi gjithmonë gati, përndryshe nëse ata janë rehat, shkon mandati deri në fund. Kurti foli edhe për takimin me kreun e PDK-s me Mlik Krasniqi, ku diskutuan edhe për zgjedhjet. Ka qenë e rëndësishme të diskutohet agenda legislative, sepse kemi shumë marrëveshje ndërkombëtare të ngujuar. Pas takimit me Krasniqin, kryeministri kishte thënë se të gjitha partitë duhet të dakordohen për datën e zgjedhjeve. Teksa PDK-ja është shprehur gatshme pro shpërndarjes së kuvendit, LDK e AAK po kërkojnë dorëheqjen ose shkarkimin e Kurtit. E dorëheqjen e Kurtit e ka kërkuar edhe ish-krye negociatorja Edita Tahiri, pasi që Kosova përfundimisht nuk u fut në agjendë për të bërë anëtare e Këshillit të Evropës. Greqia ka paralajmëruar edhe Maqedoninë e Veriut me veto pas kërcënimeve nga Shkupi se nuk do të respektohet marrëveshja e Prespës. Zëdhënësi i qeverisë greke tha se nëse kjo ndodh, Shkupi hyn në rrugë pa kthim. Nëse qeveria e re në Shkup shkel marrëveshjen e Prespës, do të hyjë në një rrugë pa krye, ka deklaruar zëdhënësi i qeverisë greke, Pavlos Marinakis. Rruga e ndarësimit evropian të tyre është plotësisht e varur nga kjo marrëveshje, u shpreh zëdhënësi i Mitsotakis. Maqedonasit u bllokuan nga Greqia për rreth 20 vite në integrimin e tyre në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Edhe në Bruxelles thonë se qeveria e Maqedonisë së Veriut ju bashkua NATO-s me emrin kushtetues dhe ky është emri me të cilin ky shtet duhet të prezantohet. Marrëveshja e Prespës u arrit më 17 qeshor të vitit 2018, mes ish kryeministrave Zoran Zaev dhe Alexis Tsipras për të zgjidhur konfliktin mes tyre, duke vendosur emrin Maqedonia e Veriut. Vënia në diskutim e marrëveshjes së Prespës erdhi pas përdorimit të emrit Maqedoni nga presidentja Siljana Uskadavkova në ceremoninë e betimit.
Edhe kandidati për kryeministër Mickovski ka deklaruar në fushat elektorale se marrëveshja e Prespës ka vdekur. Mbetet dëshiet nëse qeveria e re do të mbajë të njëjtin qëndrim. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar Shkupin se zbatimi i marrëveshjes së Prespës është vendimtar për antarësimin e këtij shteti. Aktualisht veto ndaj Republikës së Maqedonisë së Veriut ka vendosur Bullgaria, ndërsa Greqia mban peng Shqipërinë për çështjen Beleri. Mirë, do të ndalemi tek një lajm i fundit, ashtu siç po e ndiqni edhe nëpërmjet titrave, është arrestuar autori vrasjes së policit Novruz Cenalia, autori Azgan Mërnica. Për të mësuar më shumë detajet, do të kemi në lidhje telefonike gazetarin ton të kronikës Besar Bajraktara, i cili do të japë më shumë detaje. Besar, të përshëndes, si është arritur që të vjen pra në gjurmët e autorit dhe është bërë i mundur arrestimiti? Problema të këndeshje, pa për momente më para, është kërësi të anuncuat dhe ju, është bërë i mundër arrestimi i autorit në vrasjes së trupit të policisë, Novruzit Cenalia, si dhe rezultojnë që është 23 vjeçari Azgan Mërnica. Ndalimi i është bërë pas për 10 dorëzimit në fakt që a i ka bërë pranë uniformave blu dhe kongresist lokalizimit të gjatë të sëmbrëmës të sotme i të bërë në shtatin e dhe menës të tjerit, ati si policia kështë një dhe lokalizimin dhe ti dhe të bërë të dhe të vazhduesh në për dërgjimin. Këta të bërgjimin të policisë bëhet me dje që forcat elitë të policisë e shtetit, pra reparti special Renia, ja ka bërë të qartë her pas here, gjatë në bërëmi se të sokme të vetë dorëzohi, për ndryshe Renia kiste të gjithë informacione dhe të gjithë orientimin për të vepruar në të gjitha drejtimet. Dhe pra në rast se nuk do të kishte një vetë dorëzim të ti, atëherë Renia kiste të mundur operacionin për ndërhyrje dhe në rast se do të kishte një rezistencë, do të bëj mundur dhe ekzekutimi ashtu si që kanë dollur në rastet të tjera kur personat të cilët kanë qëlluar në drejtim të forcave elitë kanë bërë mundur ekzekutimin e tyre. Në fakt, për vetë dorëzimin e ti kanë ndihmuar dhe familjarët më të afërt të 23 vjeçarit, ka qënë babai i ti dhe daja i 23 vjeçarit të cilët kanë ndihmuar policin dhe grupin e negociator të reparti special Renia për të bërë mundur dorëzimin e ti. Tashmë sigurisht do të jenë punësit e policisë të cilët grupi e timor që do të bëjt mundur marrë në pyetje të ti lidhur me arsyet e konkrete të sherit që shtyn atë të kryen të ekzekutimin e punonësit të repartit Shqiponia në gjarjen dollur 2 ditë më parë. Në fakt ka zgjatur rreth 60 orë arratia e ti në disa fshatra të qytetit të tjerit dhe lokalizimi fundit pra ka qenë konkretisht në fshatin e Dërmenas. Ka patur sigurisht informacionet të ndryshme policore që kanë quar në lokalizimin e ti, po ashtu edhe kontrole të vazhdueshme me dronë, kanë qenë kontrole edhe të oficerëve të policisë që kanë bërë gjithashtu marrjen e informacioneve në rrugë operative. Tashmë do të merret dëshmia e ti, mirë po si pas të grupit hetimor që gjatë ditëve të fundit, pa që pas momentit edhe të kryrës e këtë i krimi ka bërë mundur shmangjen e pistave që në fillim unë gritës të dyqohi se kishtë bëndë për një hakmarje apo një lidhej me vrasjen e Florian Selimit e njarje ndodhur rrëth 5 vite me par, por si pas grupit hetimor nuk kishtë të bëndë me asë njërën për i tyre. Gjithshka si pas të dhenave, deri me tani ka ndodhur pas një konflikti të qasit të ndodhur mes dy personave, pra viktimet dhe autorit, 23 vjeçarit Azgan Mërnica dhe 23 vjeçarit efektivit të policisë Novruz Cenalia për kalimin në rrugën e ngushtë të shtatit. Në fakt, ngjarja ndodhi edhe në pranim e nënës së autorit e cila ndodhej në automjet dhe ka patur një tentativë të saj për të shmangur të gjithë këtë, por në fakt mbeti i varë efektivi i policisë. Pritet për të parë edhe dëshmia e tij pra se çfarë do të deklarojë para grupit hetimor, ndërkohë prokuroria ka regjistruar procedimin penal për dy vepra apo jo Besar?
Po, Ljana, pa tjede kanë vinuar hetimet në paskunime mes policisë dhe prokurorisë, ka që në prokuroria e Fierit lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka bërë të mundur dhe regjistrimin e procedimit penal, kanë që në hetimet që kanë kryer fillimisht nga prokurori i gatshëm dhe i cili ka orientuar të gjithë efektivet e policisë pa që anë bërë tjetë e grupit e hetimor dhe me konkretisht të si pasë edhe një tim që ja të ditë të stok me kapatin nga ana e prokurorisë të Fieri të ka qënë lidhur me veprimet e timore që janë kje në vendin e ndjajës që ka qënë të tia dhe në të ndjajës të kështimi provave apo të kështimi dhe kështimi e pamir e filmit e gjithashtu edhe pjetja e shumë personave dhe veprimet të tjera e timore që lidhëshin me natyren e kështaj ngjarje dhe në përfundim të veprimeve paraprake prokuroria e Fierit në bashkëpunim edhe me policinë regjistruan procedimin penal të vrasjes së punonjësit të policisë së shtetit dhe mbajtjes së paleje të armëve, pra që është pistoleta që kreu krimin 23 vjeçari Mernita. E qartë. Besar, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjellë në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishte gazetarin Besar Bajraktara i cili na ka dhënë më shumë detaje lidhur me arrestimin e Azgan Mërnicës. Por ne do të qëndrojmë tek e njëjta çështje. Tashmë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren ton në Fier, Anila Sefa, e cila do të na jap edhe ajo informacionet më të fundit që ka arritur të siguroj lidhur me arrestimin e autorit të vrasjes së policit Novruz Cenalije. Të përshëndes, Anila, çfarë të reja shkeni? Përshëndetje, në fakt pas dy ditësh negociata me sa duket 23 vjeçari Azgan Mërnica është vendosur në polici pas vrasjes policit 28 vjeçar. Në fakt gjatë gjithë këtyre dy ditëve së bashku me forcat rënea ka qenë në makinë edhe Petrit Mërnica, babai i 23 vjeçarit, i cili ka orientuar policinë në vendet ku dyshonte se i biri mund të qëndronte i fshehur. Madje gjatë mesditës së sotme është raportuar në Klan News dhe janë sjell pamje ku policia Reneas ka kontroluar disa banesa të të afërmve familjar ku mendoi që 23 vjeçari mund të ishte strehuar dhe mund të ishte ushqyer gjatë këtyre dy ditëve. Ndoshta dhe ngushtimi i rrethimit, vendodhja dhe vështirësia e tij për të dalë përtej kufirit të Fierit kanë bërë që ditën e sotme pra këto momente ai të vendosohej. Gjithashtu duhet thënë që besimi i policisë që autori vrasjes së policit nuk do të ishte shkuar më larg se qarku që rezultoi i vërtet, pavarësisht ngritjes së pikave 24 orëshe të kontrollit deri në kufijt me Shqipërinë, siç ishte deri në Gjirokastër, te Pelen, Vlorë, Lushnjë, Berat, zonja të gjithë shtigjeve, ka vështirësuar largimin më tej të tij. Sot është bërë dhe varrimi i policit të vrarë dhe pas disa minuta, pasi është përfunduar dhe ajo ceremoni, forcat e Reneas janë shtuar kontrollet, madje kanë pas edhe snajper me vete, pra që gjithë kohës është menduar dhe është besuar tek negociatat, pavarësisht se forcat e policisë kanë qenë të shumta në numër dhe me sa duket negociatat me familjarët ja kanë dalë që autorit të vendosë. Mendohet që dyshohet dhe sipas burimeve të policisë ai ka qenë fshehur në Dërmenas, pikërisht në fshatin ku ne kemi raportuar. Aty ka qëndruar që gjithkohës apo dyshohet që ka lëvizur nga një fshat në tjetër? Ka lëvizur nga Pojani në Dërmenas, pak janë fshata që janë gjithë njëra me tjetën dhe pikërisht si për ditë se dhjesh në policia atje ka ngritë posbojtje dhe atje ka intensifikuar kontrolit e tyre. Dhe një sa duket edhe informacioni brëndë nga familjarë dhe të sen, ka bërë që... Mund të ketë patur të afërm të tjerë në këtë fshat? Ka patur miq që familja Mërnica është një fis je zakonisht i madh në zonën e Fierit dhe ka njohje të mëdha të vjetra dhe të forta në të gjithë qarkun Fier, kryesisht në zonat përreth fshatrave ku ata jetojnë, si në Baltës, në Sopës, në Dërmenas, në Oxhar, në
po janë pra në të gjitha zonat ku ne kemi raportuar që ka kontrole të shtuara, ka rezultuar që ai ka kërkuar ndihmë nga familjarët që të qëndronte i strehuar. Por me sa duke dhe komunikimi i her pashershëm dhe me baban, ndoshta dhe me metodat e policisë, kanë bërë të mundur që ai të vedorzoj. Pasi vedorzimi i tij ka pasur si garanci sigurimin e jetës. 23 vjeçari ka menduar se ai do të vritej nga policia nëse bënte, vazhdonte rezistencën dhe nëse nuk vedorzoi. Ndaj sot është negociuar edhe në shtresat më të larta të politikës shqiptare, të policisë shqiptare së bashku me familjarët, me qëllim që 23 vjeçari t'i garantohej jeta dhe ai më pas të vedorzohej. Ndërkohë ende herët besoj për të pyetur nëse është arritur që të merret dhe versioni i tij se çfarë çoi në këtë vrasje. Akoma nuk është marrë versioni, pasi ai është duke u dërguar drejt ambienteve të policisë së drejtorisë së qarkut tjerë, e cila pas pak mund të dalë edhe me versionin e saj zyrtar të këtij rasti. Anila, të falenderoj për të gjitha informacionet që keni përcjell live këtu në Klan News. Ishte Anila Sefa, kemi bërë një përmbledhje të situatës sa i takon edhe arrestimit të Azgan Mërnicës, pikërisht autorit të vrasjes së policisë rëneas Novruz Cenalia, i cili është vedorzuar 2 ditë pasi kreu krimin. Mediat e huaja kanë zbardhur profilin e 30 vjeçarit të njohur si Bosi Drogës, i cili u arratis në mënyrë spektakulare nga furgoni policisë në Francë. Ai kishte tentuar edhe më herët të arratisej nga qelia gjatë fundjavës, ndërsa në kërkim të tij janë vënë qindra policë. Voilà gros braquage au PS. Qindra efektiv në Francë janë në kërkim të një bosi droge i cili u arratis nga një furgon policie, një rast që ka tronditur vendin. Mohamed Amra, i njohur me nofkën Miza, po transferohej në një burg kur dy automjete përplasën furgonin në të cilin ai ndodhej. Ky është edhe momenti kur këto dy mjete i zënë prit furgonit të policisë dhe më pas një grup personash të armatosur nisin të qëllojnë. Një nga këto automjete u gjeti djegur me njëherë pas ngjarjes. Mediat e huaja theksojnë se personat e armatosur janë arratisur, ndërsa njëri prej tyre ka mbetur i plagosur. Arratisja spektakulare e trafikantit të drogës la të plagosur rënë 3 efektiv policie dhe i mori jetën 2 të tjerëve. Por kush është 30 vjeçari i cili është kreu i një rrjeti të rëndësishëm të trafikut të drogës dhe ka lidhje me grupet mafioze në Marsej? Mohamed Amra ishte mbajtur në burgje të veçanta në Marsej, Paris dhe Rouen gjatë procesit ligjor kundër tij për vjedhje, akuza për të cilat u gjet fajtor dhe ju dha një dënim prej 18 muaj burg. Ai kishte 13 vepra të mëparshme penale, të cilat kanë qenë kryesisht të lehta, duke përfshirë drejtimin e automjetit pa patent dhe refuzimin për t'u bindur urdhrit të policisë. 30 vjeçari kishte tentuar të arratisej gjatë fundjavës duke sharruar hekurat e qelisë, ndërsa nëna e tij, e cila e kishte vizituar më herët, u shpreh se djali i saj nuk i kishte thënë asgjë për planin e arratisjes. Administrata e presidentit amerikan Joe Biden do të dërgojë më shumë se 1 miliard dollar armatime në Izrael. Ky vendim vjen pas paralajmërimit nga kreu i shtëpisë së bardhë, i cili deklaroi se do të ndalohen dërgesat e armëve nëse Izraeli do të niste pushtimin e Rafah. Shtëpia e Bardhi ka konfirmuar Kongresit se do të dërgojë më shumë se 1 miliard dollar armë në Izrael, pavarësisht presionit mbi ofensivën izraelite në Rafah. Paketa do të përfshijë 700 milion dollar në municion tankesh, 500 milion dollar për automjete taktike dhe 60 milion dollar në përpreva. Plani duhet të miratohet ende nga ligjvënësit. Javën e kaluar presidenti amerikan Joe Biden tha se do të ndalonte dërgesat e armëve nëse Izraeli do të fillonte një pushtim të madh në Rafah. Ai gjithashtu kishte vonuar dërgimin e bombave në Izrael për shkak të mënyrës se si ato mund të përdoren në një operacion të tillë toksor. Paketa që do t'i dërgohet Kongresit është e para që kur administrata e Biden ndaloi transferimin e armëve në Izrael javën e kaluar. Një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit zbuloi se disa armë të prodhuara nga Amerika që ishin dhënë Izraelit mund të jenë përdorur në shkelje të ligjit ndërkombëtar. Lajmi për paketën e fundit të armëve doli më njëherë pasi votimi përfundoi në zgjedhjet presidenciale në Maryland, ku aktivistët u kishin kërkuar votuesve të regjistronin një flet votim proteste kundër asaj që ata e shohin si favorizim të Bidenit ndaj Izraelit mbi luftën në Gaza. Ligjvënësit republikan në Kongres kanë prezantuar legjislacionin që synon të parandalojë çdo pauzë më të shme në dërgesat e armëve për aleatin në Shëbaz. Shtëpia e Bardhë është dhëtuar se do të vendosë veto ndaj projekt ligjit nëse ai arrin të kalojë në Senat, gjë që nuk ka gjasa.
Ndërkaq, betejat të ashpra janë zhvilluar në veri të Gazës, në Jabalian, si dhe në Rafan Jugore, ndërsa ekskursionet ushtarake izraelite intensifikohen kundër grupeve të armatosura palestineze. Të paktën 82 palestinezë janë vrarë në 24 orë të fundit, numri më i lartë i vdekjeve në një ditë të vetme, gjatë sulmeve të pamëshirshme ajrore. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka deklaruar se 550.000 palestinezë janë larguar nga Rafah, pasi tanket izraelite raportohet se kanë hyrë në qytetin jugor të Gazës. Presidenti rus Vladimir Putin do zhvilloj një vizit të dy ditore në Kin, para nisjes ai shpreu mbështetjen për planin e Pekinit për të zgjidhur në mënyrë pasqyrore krizën në Ukrainë, duke shtuar se Rusia mbetet e hapur për dialog. Udhëheqës i kinez Xi Jinping do të mirëpres Vladimir Putin në Kin në një tur dy ditor në vizitën e dytë të presidentit rus në më pak se një vit. Putin do të mbërri në Kim pak më shumë se një javë që kur mori mandatin e pestë si president. Vizita e tij vjen pasi lideri kinez vizitoi Moskën një vit më parë. Kreu i Kremlinit në një intervistë për agjencinë kineze të lajmeve Xinhua mbështeti planin e Kinës për një zgjidhje paqësore të krizës në Ukrainë. Ai u shpreh se Rusia mbetet e hapur për dialog dhe bisedime për të zgjidhur konfliktin më shumë se 2 vjeçar. Plani i Kinës, i bërë publik nga presidenti Xi Jinping muajin e kaluar, mori parasysh faktorët pas konfliktit. Ne jemi pozitiv në vlerësimin ton për qasjen e Kinës për zgjidhjen e krizës ukrainase. Në Pekin, ata me të vërtetë i kuptojnë shkaqet rrënjësore dhe kuptimin gjeopolitik global të këtij konflikti, tha Putin. Pekin i parashtroi një dokument prej 12 pikash më shumë se një vit më parë që përcaktonte parimet e përgjithshme për përfundimin e luftës, por nuk dha detajet e mëdhenjshme. Xi Jinping ka bërë thirrje në Europë dhe vende të tjera që ta ndihmojnë botën që të shmang një luftë të ftohtë, duke sugjeruar që ata i rezistojnë përpjekjeve që Pekini i shesë lëvizje të SBA-s për të frenuar Kinën. Rusia dhe Kina shpallën një marrëdhënie pa kufin vetëm disa ditë përpara se Moska të nisë agresionin rus në Ukrainë në shkurt të vitit 2022, por Pekini pretendon se deri më tani ka shmangur dërgesat e armëve dhe municioneve aktuale për të ndihmuar Rusinë në fush betejë, por qeveritë perëndimore thonë se Kina po i ndihmon Rusinë me furnizime luftarake. Një samit i paqes është planifikuar për në Zvicër në muajin qershor, por Rusia nuk është ftuar dhe ka hedhur poshtë nismën si të pakuptimt dhe është shprehur se bisedimet duhet të marrin parasysh realitete të reja. Në këtë moment do të shkëputemi në publicitet.